Hajde, janë të këput rrymën, hajde, qyre. Kush be të këput rrymën? Qyre, qyre, djalë, janë të këput rrymën. Ku bre janë të këput? Të qe. Hajde, hajde me mu. Reksi, Reksi. Ha, Hajde, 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 hajde. Po, bore. Hajde, se janë të në këput rrymën, hajde. ku bre? Ka hypë mba derë njëri. O, që si e kam qef. Hajde, ku? Qyre, qyre ka hypë. Ah, A po më rren bre? Ti të bo bre? Qyshe e të bo? Po ta lau qenin që të e këput e ti. Po mo më se unë punë e kam këta djallë. Unë e ki, kur ndro men jam kallzën, që të jam, vita hjeki qenin. Ata do shanin. A ty be t'ja ke këput krejt mo. Ku, ku? Mo bre mo se punë e kam e ti. A po thua, a një sepët nga ela, po shkaj. Ja, dje ma ka lini Zagora i vëgël i ka po ki kë ka i ma. A, edhe unë punë e kam vëlla. E, hajde me se ndrua men, dhe djallë.